Jeta në dhimbje, të vazhdosh apo të dorëzohesh. Ka pasur raste kur të sëmurët me sëmundje të pashërueshme janë shëruar për mrekulli. Një kirurg përballet me shumë pacientë të prekur nga kanceri dhe në fund këta pacientë janë dobësuar dhe kanë një shëndet jo të mirë. Ata s'mund të konsumojnë as pak ushqim dhe ujë dhe vuajnë nga dhimbjet e mëdha para vdekjes. Për këta pacient, zgjatja e jetës së tyre do t'u sjellë dhimbje të mëdha. Pacientët vuajnë nga dhimbjet e mëdha dhe të afërmit e tyre ndihen të lodhur nga shoqërimi dhe përkujdesja për ta deri në orët e fundit. Kush mund t'i kuptojë ndjenjat e tyre të vërteta? Çfarë thon të afërmit? Nëse të afërmit tuaj vuajnë nga sëmundjet e pashërueshme, si mund të veproni? Të gjithë i kushtojnë vëmendje të madhe këtij momenti të fundit të çmuar. Shumica e të afërmve zgjedhin të mos dorëzohen. Fjalët e pacientit. Një pacient që po vuan nga kanceri i thot mjekut: "Doktor, po vuaj nga dhimbja dhe vështirësi e madhe për një vit, çdo ditë." Pacientët e prekur nga kanceri i sistemit tretës s'mund të konsumojnë ushqime. Teknika e ushqimit kalon përmes hundës dhe mund të zgjasë jetën e këtyre pacientëve, të cilët përjetojnë një dhimbje të madhe. Më vonë, pacientët e prekur nga kanceri i mushkërisë mund të vazhdojnë jetën përmes pajisjeve të frymarrjes, por ata janë pothuajse të papërgjegjshëm. Për këta pacient, vdekja është pritja, shpresa dhe lumturia e tyre. Ata e duan jetën dhe përfundimin e saj me dinjitet, por kush mund t'ia jap të drejtën e largimit nga bota? Ç'thon mjekët? Mjekët shpresojnë në shërimin e pacientëve, shpresojnë që ata të kenë jetë me cilësi, dinjitet dhe padhimbje. Por mjekësia moderne nuk mund t'i zgjidhë të gjitha problemet, veçanërisht për kancerin. Për pacientët në fazën e fundit të kancerit, familjarët e tyre kanë vështirësi të dorëzohen. Mjekët duhet t'u ofrojnë shërbimet e nevojshme për të paksuar dhimbjen e tyre, për të kaluar me qetësi ditët e fundit të jetës së tyre. Në kohët e sotme, pacientët mund të zgjedhin të ardhmen e tyre kur ata janë të vetëdijshëm. Këtu do t'ju prezantojmë dy koncepte: vdekja me dinjitet dhe testament para vdekjes. Vdekja me dinjitet. Në periudhën e fundit të sëmundjeve të pashërueshme, heqim dorë nga mjekimi dhe koha e vdekjes vjen natyrshëm. Në këtë proces, duhet të respektojmë dëshirën e pacientëve, duke garantuar largimin e tyre me dinjitet. Testament para vdekjes. Pacientët mund të nënshkruajnë një dokument ligjor që kërkon mos përdorimin e disa masave mjekësore në periudhën e fundit të sëmundjeve të pashërueshme ose në periudhën e fundit të jetës. Ky dokument duhet të nënshkruhet në gjendjen e shëndetshme dhe të vetëdijshme. Vdekja me dinjitet. Mospërdorimi i pajisjeve mjekësore për të zgjatur jetën në periudhën e fundit, pra vdekje natyrale. Në ligjet e shumë vendeve është ndaluar rreptësisht eutanazia, por nuk ndalohet kjo vdekje natyrore. Në disa vende dhe rajone janë nxjerr ligjet përkatëse për të përcaktuar dhe rregulluar të drejtat e vdekjes me dinjitet. Në gusht të vitit 1976 në Kaliforni u miratua akti i vdekjes natyrore që lejon mospërdorimin e sistemeve të përkrajjes së jetës për të zgjatur procesin e përfundimit të jetës së pacientëve, duke pranuar vullnetin e tyre të zgjedhjes së vdekjes natyrore. Më vonë në shtetet e tjera amerikane u hartuan me radhë aktet ligjore për të garantuar të drejtat e përzgjedhjes së shërbimeve mjekësore. Sipas këtij akti ligjor, lejohet që pacientët në moshën madhore të përfundojnë një dokument ligjor me titullin Living Will, pra testament para vdekjes. Nëse mjekët analizojnë se ky pacient ndodhet në periudhën e fundit të sëmundjeve të pashërueshme, roli i vetëm i sistemit të përkrajjes së jetës është për të zgjatjen e procesit të vdekjes, mjekët e autorizuar mund të mos përdorin ose të ndalojnë sistemet e përkrajjes së jetës. Por, si pas këti ligji, testamenti para vdekjes duhet të nënshkruhet me dëshirën e dy të rriturve. Duhet të pranojmë se kjo është vdekje fisnike dhe me dinjitet, e cila ka shpëtuar pacientët nga situata e vështirë. Familjarët e tyre janë çliruar nga ngarkesat e rënda shpirtërore. Por, konceptet e vdekjes me dinjitet lidhen me etikat, traditat kulturore dhe një sër problemesh të tjera, të cilat do të tërheqin vëmendje të madhe dhe shkaktojnë shumë debate. Eutanazia mjekësore induktohet për të sjellë një vdekje të butë, dinjitoze, pa dhimbje, tek të sëmurët e prekur nga sëmundje të pashërueshme, ku ekspertët e fushës përkatëse e kanë thënë fjalën e tyre. Eutanazia, vdekje e butë, dinjitoze, si fjalë vjen nga greqishtja, eu e mirë, e ëmbël, dinjitoze, dhe thanatos, vdekje.
Për herë të parë u përdor në shekullin e 19 dhe sot nënkupton përdorimin e proceseve për shpejtimin ose shkaktimin e vdekjes tek një sëmurë në fazën e fundit të sëmundjeve të pashërueshme, si kancer, sëmundje degenerative të trurit e të tjerë, si dhe për çdo motiv të karakterit etik. Pra, tregon për çdo mjet veprimi që e bën vdekjen jo të dhimbshme në rastin e një patologjie me prognozë të pashpresë dhe që shoqërohet me dhimbje dhe vuajtje torturuese të padurueshme. Ky është një problem moral i vështirë për të zgjidhur si në planin individual, ashtu edhe në atë sociopsikologjik. Është një akt imponuar nga dëmshuria dhe mëshira ndaj një personi që duam, por që vua në mënyrë torturuese.